Vëllau, çdo ditë e na duke pënuar për një të ardhme më të mirë, për një familje të lumtur. Kurse kjo e vejuara duke ndjetur këmbë mbi këmbë në banesë, si frajeritë. Për shëndetje histori të jetës. Jeni një faqe e mrekullueshme. Për shëndetje për gjithë komentusit e kësaj faqeje. Jam një motër deshta me nda edhe unë një histori por jo timen. Por të vllaut në qofë se ka mundësi me më këshillu sa do pak. Vllaun e kam tash në moshën 32 vjeqar. Kur ishte 25 vjeqar e sola nga Evropa në Zvicër, këtu ja filloj punës, kaluan disa muaj, e më tregoj jam njoftuar me një vajzë e cila ajo ishte lindur e rritur këtu në Zvicër. Okej, thash se pyta ma gjatë. Erdi dita i fejuam kaluan 4 vite, vëllau çdo ditë e natë duke pënuar për një të ardhme më të mirë, për një familje të lumtur. Kurse kjo e vejuara duke ndjetur këmbë mbi këmbë në banesë, si frajeritë. Vllau gjithmonë e ka fol për të mirë, gjithmonë e ka lut punë. Më ndihmo pak kjo me prindë vet, duke i thënë vllaut, "Ke dash Zvicër tash, unë çka të them, jo ti." Vllau prapunoi ke sa herë dëgjoj ke e dërgoj ke franga në Kosovë prindve. Kjo me familjen e vet duke i bërtitur deri sa një ditë u mbush kupa edhe bashketuan 4 vite bashk. Mbas 4 viteve u ndajtën, por mbasi u ndajtën, ajo e kishte të dashurin tjetër në Kosovë. Para vllaut, ajo ishte e fejume, mundohet t'ja prish dokumentat, por vllau i mbroj dokumentat me punë që i zgjati afër 3 vite. I erdhën letrat pozitive, shkojnë në Kosovë atje, ja kishin gjetur një vajzë me mësitë sikur traditë shqiptare. Edhe pse vëllau nuk ka qenë dakord me këtë punë. Ishte fejuar mbas 2 dite fejes ishte ndarë, sepse atë vajzë prindit e saj e kishin vejuar vetëm që është vëllau në Zvicër. Ajo ja tregon në realitetin kështu është puna, kurse vëllau nga i nati ja mshon një shuplak me dorë, ja heku nazën nga dora dhe i hedh në lumë, por tash problemi është se vëllau që e ka humbur besimin s'po beson më në askënd. Kthehet nga Kosova i dëshpruar dhe më thret në telefon, oj motër pse po ma bajnë kështu, nuk po di se çka të them asun. Tanat mira dika, shëndetin, punën, jetoni vetëm në një apartament të madh e të gjërë, por Kosova ju ka ftohur shumë, edhe pse atje i kemi dy prindë. Sa heri them për ndonje vajzë në qoftë në Kosovë apo në Evropë, gjithmonë e ka frikën, mos e kanë për interes e mos po digjet me një fjalë prapë. Nuk e di asun se çfarë të bëj ma shumë, po më dhimbët shumë. Kur për shok shtu i vetëm, nuk del askund, punë banes është njeri shumë familjar. Një këshill e kërkojnë nga ju, motra e vlezër, ju falinderit për mirë kuptim, mirë mbetshit.